Dita. Do flasim për librat e gushtit. Jo për librat që duhet të lexoni me gusht, po për librat që unë lexoj me gusht. Pastaj kushdo është një sugjerim, është për gozim. Dhe nuk që thëmë tjenë patjetër librat e verës, librat e letë, sepse për ndryshme kur do të lexoj librat e vështirë, librat që na pëlqejnë, librat që na tërheqin, librat që kanë mesazhe, librat që na thonë diçka, siç është libri për ballë së keqes i Aredin Shytit. Ishte zëvendësministri Rendit, i dënuar në 2 prill, babai i dy djemve të dënuar për hakmarrjen për drejtësi që për pas morën çlirimin nga gjithë akuzat në vitin 2017, u takua me djemët 14 vite më pas, i takoi mbas shumë kohës, aratije, përgojimesh. Njeriu që 45 vjeç mbylli jetën praktikisht, sepse në atë kohë përfundoi në burgun e Bënçës, kohën e së liberishës. Kështu e njohë kohën Aredin Shytin, unë e njohë nga shënimet e Nexhmije Hoxhës, shënimet e burgut, të cilat ajo nuk kuptoi kurrë. I lexova ato shënime dhe aty lexova për njeriu që ajo e takoi për parë në burg, sepse kishte ndryshuar gjithçka në burgun e Bënçës, kishte bërë një kopsht me lule, kishte bërë të jetushëm, kishte bërë njerëzor, tregonte Nexhmije Hoxha. Më pas ajo kishte me superlative për njeriu për cilin kishte dëgjuar, por nuk kishte njohur më parë, ose takuar më parë. Aredin Shyti ka bërë një libër i cili të lëmë brese forta. Jo thjesht për qëfar të regonë, sepse qëfar të regonë është subjektive, se cili ka kujtimet e veta, ka mënyrën e vetë të mënduar i dhe ti mund të gjukosh kujtimin. Ti e lexonë ose nuk e lexonë, po nuk e gjukam të atë kujtimin. Këtë që nuk do e bëja sonë në libër, unë nuk do flasë, nështë të regoj për librin për qëfar mendoj unë, për gjërat që ai thot, është subjektive gjithçka. Por mënyra se si ai e thot, mënyra se si ai thot ai është e veçantë, është e di çfarë përshtypje pa ata si ku po lexoj kujtimet, në fillim kur sa i fliste për kohën kur punonte në se nuk ka qenë gjithmonë zëvendësministër, ka punuar, ka pasi karrierë në shtet, ka punuar në polici, ka punuar në etim, dhe ai më dukej si një homolog i tij francez, duke qenë se mendoja gjithmonë Francën. Si një i huaj, me të njëjtën përgjithshmëri, me të njëjtën si që ne i shohim për filma njërës në filma, gjithmonë, se nuk e dhimë si punojnë ata, njërës që punojnë me krimin, njërës që ndjekin krimin. I tjilë gjanë të Aredin Shyti një qitë historinë e ti të regimit kohës së vetë. Dhe në ndaj vinte a fyre e madhe, momenti kur e i bëzë zonës minister, fyre e madhe them, sepse shteti po vinte, dhe pa kush mund të bashkojnë ato Ramizalis për karierë. Karierë nuk mund të ekzistante. Dhe unë e mendova, pra i pse e bëri? A ti praktikisht nuk do që karjera me bërin zëvës minister. U për zëvës minister dhe kjo ko përkojve 2 prillin, në mos do kishte 2 prill dhe kishte 2 mars, do kishte 2 maj, a do t'i ndohë të paketet të shka. Më dhe një njëri që merte për si për atë që mori aji, ishte njëri që i përgjeshë, njëri i përgjeshëm. Dhe kjo është fillu që të ndjekë të zëtë libri, përgjeshësia. Përgjeshësia për shtetën cilit i përket, përgjeshësia për Shqiprin, që e rau, që ti nuk e ndesh më. Dhe aji e pranon më pas, e pranon kur thotë që ajo që mundon tashmë njerëzve që janë në pozicionet drejtuese është dija dhe virtyti. Që ose ti je ignorant dhe kevese, thonë me fjallë të tjera, që shteti do drejtosh ti. Ti drejton do të një pistes, një familje, ku mund drejton do të asë që pa dije, dhe pa virtyta, pa parime. Të tjera duhe në shdo kohë. Nuk është thëmë që i përthasin asaj kohë, janë në shdo kohë. Përgjegjësia, për detyrën që ke dhe fakti që kjo drejtë të tyre duhet bërë, duhet quar dhe në fund. Pa vërsi se sa e pëson, se që aje pësoj, nga që në zonës ministri kohës dhe 2 prillit, u arestua, përgëndoj në burgun e Bënçës, dhe unë ku pëj këtesha fotografit me të asaj kohës, të nuk e dhja moshën, e ti, unë nuk e njëja, ta kësi portreta, e në shëti nuk e njëja. Ani, me këtë moshë është, këtë personash. Dërsa në atë kohë, po kërkoja fotografit nësa lexoja, a i është të kështë të kështë vjeq. Aty i mbaroi jeta, sepse u detyrua mandej që nga 26 vjeç e deri tani, të rend mbas nevojës për të kuptuar, për të treguar, që a i kështë të trejt që djemë të ti ishën të përfshirë në intriga, në kurte, në historira pa fund. Ta se që ju e quani
e dini gjithë që është hakmarja për drejtësisë, dhe me dini gjithë ju që në ndishtni, pasi paka shumë unë e di moshën e juve që në ndishtni në kanalin tonë, në Dritare Televizion, dhe e njini këtë histori. E njini në mënyrat të ndryshme grupin i cili tashmë ka fituar pa fajsi në shliruar nga gjitha akusat, por para të tironi pohon kur Aredin Shyti tregon të meri im kur vrana se majdarin, të ishte që do më tërkisin shpirë dhe më tëshin e vrave ti. Pasi në çdo kohë, në çdo moment, çdo vrasje, çdo vjedhje, thuaj që ishte bërë hakmarrja për drejtësi, jam dhe ti. Gjithsesi ai nuk ri gjatë klasi për ta, duke thënë që vjen e kam treguar historinë e tyre në librin e tyre, Aredin Shyti ri të tregoj për ndjenja që kishte një baba i cili të thonë kur për parë që vjen një djali i sharafisur dhe një djali ka ndaluar për vrasje. Dhe sa që dishtë më është të komendoja, që më ndonë babaj kur i ndodhë në gjithë një, gjë e parë është ta mbroj, nërsa gjë e parë që a i bërje bërën të si profesionist ishte të hetonte, të hetonte për qëfar këshën bërë vjem, a i vajti dhe bëri gjithë mozaikun e ngjarjeve, i pa fjalë të gjitha, takoi çdo koleg për të kuptuar kush e kishte parë ngjarjen siç duhet dhe kush e kishte parë politikisht. Do të thënë gjithë hetimi që i bën babai djemve të tij është i hapit shumë, po ta lexosh në këtë libër. Në i libër që të mban të të rejq, të ka ngjarje, ka histori, ka kujtime, po e duhet të thënë që ka dhe shumë ujë, unë po ta kisha redaktuar, doja kisha hequr gjysmën, edhe pse me siguri kujtimet e njeriu, një njeriu nuk të lejon të aprekësh kujtimet, ai thotë më lër dhe këtë, më lër dhe këtë. Është e vështirë të redaktosh kujtimet e njeriu. Por më s'duket gjithçka duhet. Për shembull, her pas here ai rikthehet për një lloj kalimi në të kaluarën, më tregon për njerëz të cilët kanë lënë gjurmë jetën e tij. Dhe tregon për ngjarje të veçanta, ka thënë kohë për vrasje, për zbulim e vrasjes. Më bën të rikthesha disa herë dhe ty që do e lexosh dhe kuptosh që ta është tjene ditë, në zdo kohë në fund fundit ka krime, ka vrasje, se ne ullërim, ka një kriminaliteti, ka pasu shdo kohë. Ti është tani ka media që i bërtet më shumë, që ndalon zdo detaj, që e rikëthen, e këthen, dhe thënë është mënyra e tregimit tani që ka ndryshuar mënyra e tregimit. Krimet kanë eksistuar dhe kanë që po aqë të të mërshma dhe po aqë të frikshma në zdo kohë. Se kundër zbulu shmëria, atyre kanë eksistuar që dhe ka pasur njëra se punonin. I tjil ishte Aredin Shyti. Një moment i veçantë është burgu i Bënçës, a i ndalon gjatë për të treguar historinë e burgut Bënçës, njerëz që takoi aty që nga Nexhmije Hoxha, anëtarë të Byrosë Politike, Fatos Nano, tregimet e tij për Fatos Nano janë jashtëzakonshme. Më pëlqen shumë mënyra se si tregon Aredin Shyti. E bën si njëri me karakter, siç është. Nuk arrin dot të dalë nga vetja të heqë të shtoj. E bën shumë bukur, më pëlqen. Tregimet e burgut Bënçës. Nuk kam lexuar edhe tjera tregime por nuk janë parat, por më ngacmoi veçanërisht. Mandej është dalë nga burgu një moment kur helikopterët vinin, ishte njerëz, kur antarët e byros të gjithë i hoqën, ata që i arruan brënda thot shkuan të orzua në burgun e më të afër, në burgun e të Pelena, sepse ashtu ishte ajo kohë. A ishte shteti, ata besonin ke shtetit e burgu, edhe të organet të represionit të shtetit, të në dini që ti duhet kthehesh në burg, ku e dënimin. Ajo kohë është ta kuptuar të gjithën bashkë, nuk e ndanë do me fragmente. E tillë është. Dhe në tregime në Aredin Shytit, ti arrin të kthehesh në kohë, kthehesh fort, dhe të mundohesh të kapësh të fillin e të kaluarës, sepse pa e kapur atë fill, ti nuk të shpjegosh dot kur të tashmën, nuk të shpjegosh kur të kaluarën na, për 30 ditët tona, që ne mundohemi të shpjegojmë në një mënyrë politizuar, të ndarë, të jatët majtë, po fakt nuk ke vlenë, nuk mund dhe të ashtu, po të ardhën, të ardhën që e ketë e dera, nuk arin do të ta shpjegosh pa kuptuar mirë sa gjëra në këtë libër. Dalon në krimet dhe qanta, are të shuti, dhe në shpjegimet të tyre, dalon si jetues, dalon si babam, dalon si shqiptar, dalon si burë shteti, sepse i tjilë është në fakt. Burë shteti janë ata që e respektojnë shtetin dhe në fond. Dalon në krahasim e vrasjesh, dalon në krahasim në gjyprindit me 20 janarin, e ndesha për të parë në krahasim, a i ndalon në detaje, ndalon jo në mënyrë të politizuar, po e përsëris ndalon profesionalisht, dhe krahasuar detaje të dy ngjarjeve të forta, dhe të njerëzve që si pas ti shkaktuan ato.
Unë juftoj ta gjeni. Është një libër i botuar nga shtëpia botuese Naimi. Ultime Naimi, po. Është nga një zotë, një gazetar që e ka në shtëpi botuese. Dhe me sa duket edhe ka redaktuar librin e zotit Shyti. Është një libër që lexohet tani. Sepse të bëm mendosh, sepse të bëm të kujtosh, sepse të bëm të kuptosh. Një idejë.